Duke shfrytzuar aktivitetin open doors të prokurorisë të Tiranës, këshilltarja e OPDAT Mishel Lakomi solli sërish në vëmendje fatin para drejtësisë të Klement Balilit dhe të Emiliano Shullazit, të përmendur shpesh nga ndërkombëtarët. The recent sentencing of Klement Balili. Dënimi së fundmi i Klement Balilit është vetëm një shembull se si sistemi edhe procesi funksionuan. Një kriminal i njohur u arrestua pasi u dorëzua, pronat ju sekuestruan për të ndaluar aktivitet të mëtejshëm kriminal dhe pati një gjyq të drejtë, u gjet fajtor dhe tani është dënuar. Në rastin e Emiliano Shullazit, një tjetër kriminal i tmerrshëm, ai u hetua, u arrestua, akuzua dhe u lejua të mbronte veten energjikisht në gjykat, e cila në fund dha një gjykim bazuar në fakte dhe ligj. Në të dy rastet ishte procesi ai që fitoi. Megjithëse nuk përmendi emra, Lakomi dha një mesazh mbështetës për gjyqtaren Saida Dollani, që është një nga gjyqtaret e çështjes Shullazi, e cila është marrë në mbrojtje pas kërcënimeve. These cases give other judges and prosecutors. Pavarësisht kërcënimeve, gjyqtar dhe prokuror po paraqiten, ndërkohë që në të kaluarën mund të ishim shehur me frikë. Për ta kam një mesazh: e nderojmë kurajon tuaj dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë në krahun tuaj, teksa ndihmoni për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për të gjithë shqiptarët. Mesazhi tjetër ishte për qytetarët me lajmin se sistemi i drejtësisë ka nisur të funksionojë. Edhe kryeprokuroria e Tiranës dha një mesazh të veçantë për prokurorët, të cilve ju kërkoj kurajo, por edhe bashkëpunim, madje duke ju referuar edhe shprehjes. Një thupër thyhet, por sa thupra bashkë nuk mund të thyhen. Ajo që farë prokuroria e Tiranës dëshiron të përcjellë si mesazh është pikërisht kjo. Ne nuk jemi njerëz të mbi natyrshëm dhe as nuk jemi persona që nuk gabojmë. Duke qenë në kontakt të vazhdueshëm, duke marrë impaktin prej jush, prej komunitetit në cilin ju punoni, jetoni, studioni, komunitetin e familjeve tuaja, do na ndihmoni të dim edhe ku janë gabimet tona.